the first 30 seconds. Si fëmijë gjithmonë e kam pasur ëndër me u bë një sportiste e madhe dhe suksesshme. Mirë, por realisht që vjen dita unë me u bë legjendë e shtetit tem, e popullit tem, pak sa e pa imagjinueshme. Mirë, po kjo më bën me u ndi jashtëzakonisht mirë dhe shumë krenare për karrierën që e kam pasur. Elmendi mund të quhet si një nga shpresat e vetme shqiptare për të marrë një medalje olimpike, duke qenë një sportiste nivelit shumë të lartë. Në Londër 2012, kur kam garuar për Shqipërinë, në lojra olimpike, kom qenë top 4. Ka qenë përvojë cilën nuk e kisha përjetu, edhe që nuk kom ditë shumë me menagju. Kështë që kjo ka bu me shku gara që ashtu që shka shku, mirë po pas Londrës ka qenë hera e parë edhe e vetme që kom mendu me lënë gjotën, me lënë sportin. Ishte një garim me dritë dhe me hije, ndërsa ëndra nuk u arrit realizoj as këtë herë. Gjudistja Majlinda Kelmendi fitoi një ndeshje dhe humbi një tjetër, duke mbyllur këngorimin e saj në Londër 2012 duke arritur në 16 më të mirat. E kam përjetuar shumë rënd edhe për një kohë nuk kam marrë stërvitje, nuk e kam ditë çysh më e menaxhu krejt çato ndjesi që i kisha. Nuk e di çka ka ndodhur, por një ditë jam çuar prej gjumit edhe kam thonë thjesht du me shiju karrierën tim. Kam përgjegjësi veç ndaj tonit, ajo është që po kujdeset për mua, ka investuar mua krejt këto vjet. Në momentin kur kom fillu me mendu në këtë mënyrë, gjithçka në karrierë ka shku që është mas miri. Para lojrave olimpike të Rios, si që kështë kom qenë shumë e fort. Nërsa në anën tjetër, fizikisht kom qenë jo mirë. Kom pas lëndeme, kom operu gjurin, pastaj nuk e mbaj me në sakt në maj ose në qershor, e kom lëndu qafen. Ka qenë lëndem shumë serios, kom pas diskus herni shumë të madhe. Ka qenë aqe madhe, sa që gati e ka prek boshtin korizor. Dorën e majte, kom pas gati të palëvizshme, edhe krejt e din që në gjudo, arma jeme me fort, ka qenë dora majtë. Doktor të ishin që ki bo mjaftë për Kosovën, ka ardhë kua me mendu për veti, për shëndetin tëndë. Një farë formë, doktor të e përfundu në karjerën tamë në qatë moment. Kom qenë një pozitë ko gjatë fështirë që më ka dashtë me vendosë shëndeti ose karjera. I kom thonë veti që një lëndim, sa do serios që është, nuk ka me mujtë me mdallë prej qëllimit që linuna e kam. Medalja e artë është e jemja, veç kam e shku me marë. She did it, Kosovo's first Olympic champion. Po aspektin psikologjik e kom pas shumë të fort, edhe kjo ka bo që në Rio me triumfu me marë medaljën e artë, edhe më i me thonë që pas lëndimit viti 2015, dora e majtë s'ka qenë kur mua njajta. Po pavarësisht kësaj, prapë e kom dominu kategorinë. Prej viti 2013 dhe në vitin 2016, e kom pas një super sëri. Në gjitho gartë që kom shku, thuja që e ku marrë medaljën e artë edhe njerës e kishin qatë përshtypje që Majlinda kudo që të shkon duhet me fitu. Nëse e mersha medaljën e argjent, nuk ishin të knoqën. Kështu që u kryu ajo përshtypja që Majlinda qëfar do gare që është mundet me marrë medaljën e artë. Edhe në basë Rios ka qenë kogja fështirë me menagju këtë situatë në aspektin psikologjik, sepse medalja e artë e Rios e kaloj gjithë të kufi, ajo mu nuk ishë veç sport. Kështu që kjo është një përgjithësi kogja e madhe për popullin, për shtetin, kështu që për një periud të gjatë ka qenë ndoshta privilegjë, po edhe në anën tjetër presion shumë i madhë për aspektin psikologjik këtu e marë parasysh për një sportist për shumë. Në kukën teme dhe në atë brendin teme këmë kry shumë maherët se sa para Tokios. Në vitin 2021 këmë thonë toni që nuk po du mu me garu, që ka ndodhë nëse nuk marë pjesë në olimpiadë edhe po më duke që Toni nuk ka ditë që është me menagju që atë situatë edhe nuk e ka diskutu asë një harmo. Ka qenë nga bimi jem, ndoshta o dashtë me ngritë zonin edhe me thonë që zdu me garu, s'jo mirë, thjesht nuk e shëja isha mu, nuk sish mu e njajta. Sa do që visha në stërvitje, nuk kisha motiv, nuk më knaqke kur gjohë, sish, nuk ish mu njajtë si për para. Kështu që kur kom shku në Tokio, shumë interesant që në ditën e gores, kur njetë nuk më ka ndodhë, me nëzi preqa me u krygora. Debutimi saj në Tokio 2020, për fatë të keshë nuk shkoj si pas parashikimeve, kampionja absolute u dorzua që në raundin e parë duke befasuar të gjithë opinionin sportiv botror, pasi Kelmendi shiej sërish si favorite. Në momentin kur kom hup, jom kone shokume, për nonën tjetër e kom di një farë qlirimi nuk e di as vetë me përshkru. Edhe nëse më pysin, a je pishman që ki marë pjesë, me thonë që po, përshkak që pas lojrave olimpike e kom pas një periud ko gjatë fështirë, dhe që ndoshta nëse nuk kisha marrë pjesë në Tokio, nuk e kisha përjetu që ata.
ndoshta për shumicën e njerëzve duket që sporti është rekreacion, edhe veç bëjnë qef, po është profesion i vështirë. Përveç që normal ki lodhja fizike, aspekti psikologjik është super i vështirë. Kështu që për mua si një sportiste që krejt shteti ka pas syt, ka unë, për plot 10 vite e rësht, me qenë kulminacion të karierës edhe me mbajt qatë trend për 10 vjetë, ka qenë sa mirë qatë që dhe keqë edhe po mendoj që një sportiste si unë nuk është ferë me mbyllë karierën që reku mbyllon, mirë po kjo mundet me ndodhë gjithë kuj edhe pas Tokios ka qenë një periudhja është zakonisht e vështirë, kështu që mu ka dosht me shku të neuropsikiatri, ku më qenë me terapi të rëndë, me full me psikolog, me mësu me meditu që kur njëtë se këmë bua dhe që mu ka duke që është kur gjohet që në fakt më ka ndimu shumë. Realisht asë tonë e asë pjestar tjertë familjes nuk e ka ndi që sa ka që më konë. Jo mësu që para familjes, sidomos para prindve të mi, me qenë gjithmonë stoike, gjithmonë e fort, dhe kom përshtypjen që krejt njerës në Kosovë mendojnë që Melinda është shumë e fort, që Melinda së mundet me mbusht kur gjohë, kur kosh. Veç motra e madhe e ka ditë se sa keq jam. Jëmbyllë hermetikisht edhe s'kom dosht me i pa njerës. Arsyja ka qenë që kom mendu e kom pas përshtypjen që kom shkatru gjithë qka. Që respekti i njerëzve ndaj meje s'ka me kun më i njaj. Që Melinda në sytë njerëzve nuk është më i njajta. Dy muj pas lurave olimpike, Toni ka insistu që unë marë në stërvitje, po mendoj që nuk kom qenë gati, alo, me u këthy. Se sa erë që isha këtu në sol, sa erë që shputa jeme i preket dyshekt, s'më isha me ungi frym. Kisha atak paniku se isha në sol. Ajo që kam ka mundu mas shumë të është që qysh one, qysh Majlinda, s'po mundet me kontrolu vetën, s'po mundet me kontrolu ndjenja të veta. Unë që e kom barë në shta përgjithsin me përfacu një shtetë në njërën matë mirë të mëshme për 10 vjetë, që e kom posë barë familjen prej moshës 90 vjeqë. E tash po vijë një gjendje që unë s'po me kontrolu vetën. Kjo e bëj ka la matë fështirë gjendjen që e kisha. Edhe gjitho natë prej orës 11 natës, po më duket ajo dhuma jem, ku flej mu pa të bo si nuk e di as vetë qka, po si hysha në ora 11, ja filloj ke atak paniku. Kisha në pirje durve, në balë, në kokë, edhe e thisha motërën, hajde se po du me dikë. Nuk jo mirë, po du me dikë. Bisha në gjendje qaqë të keqe që u dashke me më dërgu në spital, beke tensioni 60-40, u bëjsha me marë fry me aparata, edhe kjo ka zgatë një ku, ka gjatë. Po se ka ditë kërkush përveç motrës madhe. Kështu që ka qenë një periud që se pas në kojtu një këtë gotë, dhe që veç tarë që përgjitoj për më gjërësit e ndurë, ndoshtë atarë si trajnerë më dimën, se i kom dyon të medaljes, e di që është me u bu kampion olimpik, e di që është me shku në lojra olimpike si favorit, e me hupë në gjirot parë. Mirë po, periud ko gja e fështirë. Për një sportist që ndoshtë a pretendon me marë medalje 90%, edhe që bjen në gjirot parë, besom një kogja e fështirë. Toni ka bo një strategi të mirë edhe më ka thonë që kom nevoj për ty, s'moj me punu vetë, mirë po krejt kjo ka qenë një strategi e tonit që mu me më këthy njëtë. Edhe ajë tranzicioni prej garus në trajner ka qenë jo i letë. Kom mendu që është shumë a letë me qenë trajner, edhe shumë a letë me qenë garus e sa trajner. Si garus merësh me vetë vetën, e si trajner kitë bëjsh me karakteret mërëshme. Por dhe risa jam ofër tonit, por që nuk dyshoj as pak që një tardë me nështë ajo me bo trajner si toni, por që me bo një trajner i mirë. Nësë të kanë me kalu mirë, apo kanë me kalu qindra vjetë, dhe risa Kosova ka me pas një trajner si toni. Një më zhjithë triherë me mira në Evropë, triherë me mira në botë. Kom hynë liber të genisit për medalje të arta, mësë shumë të jetë fituara për një dekadë për 10 vite reshtë. Prej një rëthit shumë të vogël, prej një lagjes me ndirë tri kampionë olimpike e shumë sportista tjerë, të dush me kunë me pas dhe qka tjerë sa kanëshme. Edhe gjithë na jemi prodhemi tonit, kështu që toni ka krejt komponentat të mundshme që një trajner duhet mi pas. Po mendoj që ka me qenë shumë fështirë me dikush një trajner prej Kosovës, përfshi edhe mu, me i arritë sukseset që i ka arritë unë.